Në mes dy shekujve, kështu quhet romani dal në drit nga autori Mustafa Ismaili. Nga Kanadaja largët, autori erdhi në vendlinjën e tij që të promovoj librin e tij të radhës me shok i familjar këtu në Preshev. Në këtë promovim të librit ishën të pranishëm antar të shëqatës së shkrimtarëve, familjar të ti, shok e shumë qytetar të tjerë që kishin ardhur në këtë promovim të librit. Në fillim të këtij promovimi të librit, fjalën për shëndetse mori drejtori shtëpisë së kulturës Gani Veseli, ku përshëndeti të pranishmit dhe tha se gjithë autorët, njerëzit e kulturës kanë dyert të hapura kurdo për të promovuar veten e tyre. Zoti Mustafës, uroj sukses të gjithmonë në shkrimin e tij, po na jep gjerma të bukur që po të bësh kënaqësi të lezë shkrimet e tij. Unë nuk jam shumë i apasionuar pas fjalëve të gjata dhe fjalimeve të gjata, por vetëm desha t'ju falenderoj si institucion i shtëpisë kulturës dhe natyrisht ne si institucion jemi për të gjithë dhe i presim gjithmonë aty ku janë vlerat. Kam të ndonjëherë se shtëpia e kulturës ka vetëm një ngjyrë që quhet kulturë, prandaj mundohemi që këtë shtëpi ta ndërtojmë një vërtet me një ngjyrë që quhet kulturë dhe të gjithë i kanë dyert e hapura, të gjithë krijuesit të janë mirësuar. Unë do ta zgjat shumë, por ndër zotë Ismaili doja ta lexoj vetëm një fjali, në fakt një flet, e cila vetëm më bënë përshtypje për shkak se ndoshta jemi edhe në kohën e sezonës. Tani më thotë që kemi bëj bashkimin e dajave nipave dhe dasmë dhe gjithë të tjerëve një mrasi. Gjithashtu edhe shkurja për në Zvicër, do doja vetëm të lexoj një pjesë të shkurtër për t'ju sugjeruar të tjerëve që ndoshta do të gjejnë vetëm këtu, sepse mendoj që ishtë një pjesë që e shopi të gjithë. Dhe e ishtë interesuar dhe njerë në të gjotë nga Nipi, Halin dhe sikletin që të vërreton të bindjen e ti. Nga fjallet dhe Nipi, Daja u vënë në sikleta, ishtë i ullur këm kryç dhe në kryet e lopës. Duke në krytër dorën e lartë mbi kokë, e hoqë i kapelën nga koka dhe tha. Haj me det, haj. E kroj i kokën dhe i mbushi sytë me lotë, i përgjith që Nipit duke përkrabë. Ti Nipi Dajës. Rekëton është pjenë time, kuptoj statën se a i hëngri jetën motërësime dhe në nëstante, në moshën më të mirë dhe ty ashtë të të bëjë. Nipi kërkoj i falë Dajës për shqetsimin. A i rekomendoj të mos këtej në shtëpi për ca kohë, dhe risa të bënim dhe një zgjide e të ullëshin gjakët. Nga mrisjevja Dajës, Nipi gjedi një mështëlem shumë serios dhe filloj të marë vetën nga dalë. Babaj, pas i verifikoj se djali nuk të do këtej në shtëpi, e lemëroj mësit, shkesit, se ka pësuar edhe kushtin që kërkohej nga familja me posë arshme. I biri ka dalë për gjithmonë, nga shtëpia. Tani mund të vazhdosh shkrushin. Kur kjo u verifikua ati i erë dhe i nusja në shtëpi, pat sa ditve, Dajës i lindi ideja të dërgon të dhe Nipin në Zvicër të djenë dhe ti. A i bisetoj me djenë që të gjejnë dhe një pun të Nipi, kjo ishte ideja, do mi pru se u realizua pasi ajo vetëm që ndimante me të realisht motrat dhe dhe zde veqe. Por edhe gjendja ti shëndesore ndryshoj së bashkë me atë sociale. Këtë përzgjeda sepse, të thëmë të drejtë në vërtet, kur vinë të mujtë tash që kemi qëto shtëpi qëto familje, i kemi që të nabin nga jashtë, por natyrysh që vizat të qita i kemi parasysh, mund të doja si mosh e rejnë do shta për dalim që përshok profesor të ndërur që kam kalu në apërtur dhe tyre, t'i afrojmë kalibra më shumë fëmive ta, t'i afrojmë më shumë dhe bibliotekën ta, se jo t'i sugjerojmë dhe bibliotekës që sa më shumë edhe grupit Fenix që të përnojnë këtë aspekt, sepse interneti pak në ka qëtregullu dhe në ka qërintu, në ndoj se është kuaj që t'jabi prioritetë që njëve. Fjalët përshëndetëse vazhduan ku të pranishmit i përshëndeti shkrimtari i njohur Demush Berisha dhe poetët e tjerë me radhë nga Bujanoci Nehat Ramizi dhe nga Medveqja Recep Abazi. Një përshëndetje veçantë i drejtuar profesor Recep Abazit, i cili nga Medveqja çdo të bëjë vetë kulturor, politik, është prezent të Preshevë. Në këtë duhet të thuhet të ndoshta të thuhet me atë investim letrar, dashamirët e këtarisë letrare janë këtu,
ata të cilët edhe ata nuk i nënshumojnë, për nuk janë këtu. Pra dhe fesë letrale është të mrena këtu një mure këtu që gjeni. Për shëndes të gjithë për në shumët, autori Mustafa Ismaili i uroj sukses, shëndet të gjatë dhe pun të ashme në krim të një letrale, i cilë i kështë sot së të legjoj dhe po përtoj, pas ka morë hapa të hershme. Me këtë rast, edhe unë të dëshiroj të vazhdosh me këtë përqinë që e kemë fërme. Unë dire në fjallë, me kam pas në dorë, për kam pas të tjerë të Mustafës, që Mustafë jam një kika hershëm dhe mëse shimeve të letrale. Romanin jeta ka një ka, në të të rruga pa drejës dhe qëllit të natës, këm letuar shumë në anjë. Këtë roman që është e kje roman është e autobiografinë se zgaboj, në basë titullit. Prandaj, bejmë të Mustafës janë të lezueshme, janë të kash për lezueshme, janë tematike mirë, është jetuar mirë, dhe mërtojnë të ketë gjithë të pi këtë pepe të Mustafës. Mustafa mirë me poezi, po themë shto e sekarisht është maj fort në prozës. Libet e më prozës të romantën e Mustafës se lezohen me shumë zëvëmendje, kanë tematikë të mirë, kanë shkjenim të mirë, kanë nisje dhe kanë përfundim. Pra, kjo është edhe esenca kryesore një bebe letrare. Nëse fillon mirë, rrëdohet mirë dhe përfundon mirë. Këto ka Mustafa veprat e veta. Unë mi që të them, me këtë rast e përshëndes për zemësisht Mustafën, i rrë shëndet të mirë, familjes dhe tjetëve tjerë. Gjithë ju, profesor, krijues të kulturës shqiptare me këtë treb, që po të dëshmoni, se kjo treb është pjesë përbërse e tërsisë shqiptare, madje edhe me krijimtarinë letrare, madje edhe më gota shqiptare e cila prej zorit i kalon këto treba, nuk po i haron këto treba, atje po krijon për këtë treb shqiptare, si që është rasti konkret i zotrit Mustafës. Andaj, me kënaqësi më të madhe, ku nisëm për përshemë për Bujanovcë, sidomos në përurimin e veprave letrare, që ofshin ato poezi, që ofshin prozë, që ofshin zhandre të tjera letrare, vime një knarësit veçantë, pasi që, si që i dini edhe ju, në Medvegjë, neve kjo në mungon. Në mungon në kuptimin si që ka përsheva e Bujanovci, por fatmirësisht edhe atje keni një loj krimtarie letrare, një loj punët në kulturën shqiptare. Prandaj, vetëm nga këto ekstraktet them, nga këto pjesë që u lexuan nga libri i zotrit Mustafës, më mjafton të nxjerr një përfundim se kemi të bëjmë me një krijues serioz letrar, edhe me një vepër të mirë dhe kualitative letrare. Unë uroj që zotrit Mustafa të ketë shëndet edhe të ketë vullnet të vazhdoj krijimtarinë e ti letrare e në matutje. Uroj që të mos në kaloj muaj pa promovuar ndo një vepër nga këto tri komuna. Faleminderit shumë. Po që në këtë promovim të librit të autorit në fjalë, u lexuan edhe disa vargje të këtij romani. Në një rast, i merri fitesë motra e martuar në qytetin e Preshevës. Sipas traditës, në shtëpinë e motrës së ndjerë, priste njerëz për ngushëllime. Aty qëndroi dy javë. Çdo natë e vërante se njëri ka një kolegë që studionte histori në Prishtinë, mësonte deri në orët e vona dhe lexonte. Ai nga koreshtja i afrua një ditë. Gjatë leximit vëreti se nipi po lexonte libra me alfabet latin, alfabet të cilin Ymeri nuk e kuptonte. Mendoi dhe ishte i bindur se këto libra me siguri janë kundër Islamit dhe shuarjes së tij. Dojes, se lodhesh dhe lexon libra antikuranore dhe me alfabet latin, këto libra janë në kundërshtim me normat fetare. Po e të kesh turp si një nip i një imamit të jesh në kundërshtim me fenë islame. I tha nipit me një bindje qërtuese.
2. Këto libra nuk kanë karakter ofendues, por janë libra me karakter kombëtar. Ai duke qenë i vetëdijshëm se koha e provimeve po troket në derë i tha Imerit. Daj, kam provim edhe 3 javë dhe po përgatitem të kaloj provimin. Mori guximin dhe i tha Dajës, lutem, mos më pengo. Daja ju përgjigj, çka më son ato libra të pavlera që, nuk kanë të bëjnë as pak me Kur'anin? Jo, Daj, këtu më mësoj gjëra reale që kanë ndodhur. Këtu mësoj për historinë e popullit shqiptar, për heronjt dhe patriotët e njerëzit e ditur, dhe historinë tonë mbar kombëtare. Po, po, e di, ti mëson për ata që punuan e luftuan kundër Turqisë, ju drejtua Daja. Jo, jo, ata luftuan për vatanin dhe vendin tonë. E kush janë ata, pyeti Daja? Daj edhe ti një këta heronjt. Me siguri ti ke qenë i vogël kur këta luftuan dhe organizuan luftën kundër okupatorëve që na merrnin tokën tonë dhe na shpërngulnin me dhunë duke na dëguar jashtë trojeve tona. Janë të njohura elaboratet slave nga individje nga qetat me formacione legale të përkravura dhe financuara nga rusët, sërbët dhe vetë poshtetit turke, bon të çdo gjë për të arritur qëllimit e tyre barbare. Për shpërnguljen e popullatës shqiptare muslimane, për te Anadolis, për të shënjosur nga vatra e tyre të lashta. Pra, Hasmyn ka punuar vazhdimisht të shkomptarizoj këto troje tona. Po kush është Hasmyn që na shpërngulli pyeti Daja? Ma thua i tutem, këto libra të mbushra me gënjeshtra që i kanë shkruar armisht turkota, ti u beson këtëra, unë zemi meri. Mos u beso këtëre librave një vjen, se vendi ju në është Anadoli, e kjo vend është i malkuar, është i shkau. Ne duhet të ikim nga kjo vend e të shkojmë në tokën e shenjë, aty ku flitet e shkruhet në gjuhën arabe në gjuhën e Zotit. Nipi ngriti në kokën dhe i lëshoi sytë i Merit si i tërbuar. Më falë, Daj, se nuk është ashtu. Këtë janë propaganda të shkau. Turkut, Bulgarit dhe Macedonit në bashkëpunim me këta këllysh tanë shqiptarës që po përpiqen në çdo mënyrë duke mos gjetur veglat e dhunëm vetëm e vetëm të na dëbojnë nga trojet e të parëve tanë. Në këto vita, më konsultohem me heronjt dhe mbështetasit më të mirë që i kemi. Lëri këto llafe, Dajës, se vetëm feja t'jep dritë dhe të dërdon sa më afër Zotit. E kush janë ata më thuaj pra e pyeti Daja Nipin me kureshti duke qenë i mbitur se e ka gabim? Janë nga të gjitha troje shqiptare, por ka edhe të anës sonë, i tha Nipi dhe filloi të numëronte me gishtërinë. Këta janë Idris Teferi, Mulla Idrisi, Isa Boletini, Hasan Prishtina, Mulla Fetahu, e pastaj vazhdoi Nipi, Vesel Bajraktari, Gjeratini Korvalia, Ibrahim Kelmendi, Sul Hodla, Shaik Mustafa, Selami Halaci, Jetra Inca, Dan Somolica, Abdullah Presheva e të tjerë. Mos haro se unë e mësoj këtë histori shqiptare t'inzën, ilegalisht, sepse na kanë të ndaluar dhe prandaj e studioj në Prishtinë. Meri u tërhoqë mbrapa duke e shikuar Nipin nga distancë, do me pasua se si i ti këta jena që ishte ndaluar të citoheshin publikisht. E hoqi kapelen dhe nxori nga xhepi i paltos mindilin e fshiu djersën në majtë të kokës që i rritë si një burim i ftohtë. Kroi dhe ullë për balë Nipit dhe me kureshti e pyeti duke ju interesuar të di diçka më shumë për këta jena dhe të vëmat e tyre. A mundesh të më lexosh diçka nga këta njerëz pasi Daja lutit të lexoj me shkronja shqipe? Po si jo, i tha Nipi pa pretes. Dëgjoj Daj, po të shpjegoj nga ato që kam lexuar, se këtë libër nuk e kam në shtëpi. Mullaj Idris Gjilani, në përmjet edukimit fetar, në frimën atetare, bashkoj vetë vetës shqiptarë, pa dallim feje dhe luftoj deri në vdekje për bashkimin e trojeve shqiptare. Ymeri u bë syve ishtë duke të gjuar Nipin. A i ishte në kundërshtim me imazhin e tij si hoqë e të lufton të deri në vdekje për unitetin e territoreve dhe trojeve shqiptare. Vazhdo, vazhdo, i tha Nipin. Ishte i vendosur mjeshtër i pushkës dhe i penës, punëtor e besnik, luftëtar i liris, i vendosur në idealet e veta liridashëse, sidomos për pjeshkët e Karadaku që i mbrojti me fjallën dhe me pushkën e gjakë, bururisht e trimërisht. I pathyeshëm ishte.
Nipi e ngrinte zërin, edhe më duke folur që të tërhiqte etapin të daje se ishte i papindur me plagë në zemër e në trup. Vazhdoi të fliste për mullaj Idris Gjilanin që nuk u dërzua kur para armiqve. I tregoi sa i deshi të bëj legjend si udhëheqës politike e shpirtëror e ushtarak deri sa mbeti dëshmor për çështjen kombëtare. Ai e gjeti një broshurë ku shkruaj biografia e mullaj Idrisit, të cilin e lexoi deri në fund pa u ndalur por me zë të qartë dhe të ndritur. Ai nuk e ngriti kokën deri sa mbaroi së lexuari. Kur mbaroi, ngriti kokën dhe hapi dyrën e dajes sa lot që po i rritnin paqeve, i kërkoi falje dajes për emocione. Doja nuk fshiri lotët me shamin, e përqapoj nimin, e filloj të qashtë dhe të emocionohet edhe më shumë. E ti pse po dërë të lotë nimin? Për dy qështje, e para për heroizmin e mullaj Idrisit dhe të vëmat e ti, dhe e dyta për fjalet e tua që i lexoje. Kjo më bëri të krenohem dhe tani po bindem se vetëm shkolla po na sjell ka dritë. Ah, sikur të dija edhe unë të lexoja në këtë pleqëri, sa do të kisha vlerë. I miri i dajes, tani shkopli dhe lumë motra që paska rritur edhe qka paska një në prapa. Unë nuk e paska mditur se pas kësha një një kaq të zotin. Ditur dhe të aftë, tani shkoni i dajes, flinë, se nesër e pas nesër do të presim njerës për ngushtime dhe bisedojmë për këto tema interesante. Patrë blokin e këmë, dojnë në koridor e veshë i papën e trashë, vatë i kërkuse të të njëla. Dojnë i ashtë të pizë. Duke bujnë dhere. Tani ishte mëjtë spëlluar, e shkoj me të tim në shtëpin, kasullën, ku banon të Samiu dhe Lena. Shtëpia ishte një lomshe, shumë e vjetër, në fund banon të së bashku me rrugën e qore. Dike ju afruar, brejti se qatia gati kishte rëmë. Kjo shtëpi ishte e një kushëriri të largët të Samiu, që kishte praktisur dhe jeton të në Austri. U avrua atërës që ishte e blokuar nga dëvora, e cira nga futurat ishte kumbulluar në këndin për një dhe shkallëve, ku ishte kumbulluar bora. Ajo kishte blokuar dhera e mbyrjes nga futuna mare që flunë të pa undarër. Brenda dhe gjojë zërit fëmijeve duke qarë pa undarër. Nga qarët e fëmijeve krijohet një bindje se nuk ishte tjetër njerëz brenda. Edhe familjarët e poetit Mustafa Ismaili përshëndetën nga të promovim të librit dhe thanë se do të kenë gjithherë për krajin tonë si familje dhe i dëshirojmë shëndet e suksese në të ardhmen. Cielo, sepse duhet shkohet
shkencët e letërsisë, pra dhe ju konsideroj që asë gjë nuk ndodhë në atëtë hapsirë edhe në kohë në situatët të vidin në zjeronë, ku na jemi pjesë marsë, që po mësë nështë këtu, nuk dhe që këshë këtu, që të mos lidhet ajo që është mega, shumë e madhe, lartë që shikët në sy, edhe diku në tungë, edhe kjo e vogla, profesori e gjithë, në mikroskop, në qovë se këtë dhja nuk lidhet, të ndaj, aqasije dhe që shumë e madhe. Këte e bërë i mostatën për të shekërve, unë të më përgjën e mostatën, si pjesëta e familjes, i ndihën në shokën e nartë, e tërë familje krenojme me vetët mostatës u pëjbonë, dhërë Zoti që të ketë shëndet, jetë i gjatë, natyrisht edhe jetë bukur me familje. Mustafi Ismaili, cili është autori i këtij libri, i përshëndetet gjithë të pranishmit dhe i falenderoi për përkrahjen e tyre të vazhdueshme dhe tha se do vazhdojë më tej të qesë në dritë libra të tjera të rradhës. Familjar, miq, shokët e shumë të libit, para se të përshëndes i dëshirë mirësjellje. Kërkojmë ndjes që është një vapër madhe dhe kohën duhet të shkotojmë, shtu që për mua është një përgjegjësi e madhe dhe një obligim që të përgjigjemi të gjithë paraforsën. Shohë këtu para vetës një potencial të madh intelektualisht që i derdhën ide dhe mendimet e tyre. Unë e kom vështirë të vlerësoj të gjithë, mirë po i kuptoj ato, dhe i falenderoj ma shumë sa që kemi bërë një përgjegjësi morale, intelektuale, për vetën tuaj, duke nderuar dhe respektuar edhe autorin, gjithësisht mua për kurajin që më jepni. Se pa ju, ki eveniment, ki prodhim libri të që ishte gjithë bashkë, i pa vlerë. Ju jeni ata që e vlerësoni këtë, dhe për atë nuk duhet të vlasë për librin fare. Në libër do t'i gjeni të gjitha ato që i interesojnë dhe libri do të prezentoj me ju. Se të vizetosh me autorin e një vepre, si dhe mos në prosë, në roman, është një gjë a që e kupton, që e vlerëson, është një gjë që të përta vlerësuar. Se të kryosh një figurë, të kryosh për realiteta e figura e existon për ca formoshe të përnoshe, të jepshe, atë brunjure, të zënëmin, dhe ta shpatësh publikisht për atë tjerëve, me ndojë një bëjtë gjerë jetë. Për shumë, shkrimtari ku t'i këtë ato fësit e veta dhe cilësit e veta, si cilë e ka vitin e vetë. Unë një përpjemë që të kryoj personajën nga jetë reale, nga ju që nga preokupon që të ditë njeme, si shqiptarë që jemi, që kemi një plakë të gjithë, dhe faktikisht kemi plakë të shumë, por njëra nga ato që është individuale, familjare, shëqërore dhe në barë këmëtore, plaka e kurbetit. Dhe ne që jetojmë atje, ma shumë në dejmë atje, sepse është ma erënë për njeve, ma shumë në gërbish njeve, dhe mundohemi që të gjemi ngushëllim këto me ju dhe para ju, dhe e di që nuk një dhëmë miratimin të flasë para ju, dhe ndoshta nuk keni të rrim nga kjo vapë që manqë për atene, edhe invitujem që ta shpejtojmë pak procesin që të dalë nga kjo ambullishtu. Mirë po vapëa që është kryuar, nga ju mua më ka freskuar dhe më shpirtin dhe ndihem me lutër, dhe krenar përra ju. Dhe nuk duhet të se ndë një filozofi të madhe që të përshkërë gjire abstrakte. Mirë po zdo gjatë që e shohon, këto është konkrete, ka vlerë, ka fascinitet, sidomos në artë, në kulturë, në letërsi, dhe të gjitha gjinit letrare dhe këto skenike. Duke filluar nga teatri, nga komedia, drama, muzika, të gjitha këto. Mirë po t'i kushet përseftuar për një talent që ka, për një bilje që ka, në shumë që ka shumë njës që të ndojnë të shkërojnë diqka, të thënë diqka. Nuk është të thonë vetëm të shkërojsh, mirë po është edhe ajo që të kesh një talent, edhe ambicja pa talent nuk do të hecë i përpara shumë. Por unë e gjej vetëm në para lezuzve të mi,
që më kanë dhënë kurajo dhe sa më shumë vlerësohet vepra, sa më shumë kritikohet vepra, sa më shumë jepen mendime, ato më japin një përsi. Kështu që nuk ka vepër pa të meta, pa diçka. Por unë korrigjohem, sepse ju jeni ata që vlerësoni këtë, ju jeni ata që e thoni fjalën e fundit dhe prandaj do të ndalem shumë që markohet dhe juve. Edhe njerë dini përgjësi morale para juve dhe një benefit shumë të malë që jeni këtu para juve. Se ne në Gërbet jena mësërë më ndryshë dhe jetojmë atje. Unë dhijem shumë krenat një drejtojmë para juve si vëdhezë, si një shokë, si një qëtu, si vetin tim. Kërsa atje se e dojmë para mikrofonin në për aktiviteti, e thërë të ndërruar mërgjimtarë, të ndërruar atletarë, të ka dujnë jashtë agrel që jeni. Dhe jemi lartë distanca, kështu që për mua, unë jam sot shumë ahë me ju, mendoj se jam fut në zemë ratuja, edhe ju në zemë në time, duke më zgjotë, nëse zgjotë shumë, ju përshëndesa dhe njëherë, i jam me vdikuar të falemderojmë, pa fërësisht, ato fjatën të partë, të partë, i ka shpërblem zoti, djetë bojë që është mi së bashku, jesë mi së bashku, dhe me hapat të sigurët, Në fund për ditë të pranishmit nga autori Mustafa Ismaili, u shtrua një koktej.